Tashmë e dini që problemet ju që i raportoni në adresën ju fletërishtinës, në disa nga më kryesorët, i shfaqim edhe në kuadrë të rubrikës Spionet të JFP-s. Fillojmë më të parë në zgjarrjen si mi gati, e kemi një problem që është raportuar së fundi nga banorët e bardhoshit në pra lagjës në kryeqytet. Ati e thuat që nën kalimi, që cilin e përdorin edhe fëmijët për shkuar në shkollën fitore Anton Zakoçajupi, është në gjendje të tmeshme. Ka plot kablo të rrymës pra elektrike në përtok, të shtrira në përtok, ky nën kalim është në terr e pa mirë mbajtje. Shtetari thotë se si të përdorët në nënkalimin në këto kushte katastrofale e me pasiguri. Derisa ne kemi bërthiri drejtorive përkatëse që të marin masa. Në fakt, problemi në nënkalimi është kudo në kryeqytet për mungesë sigurie, ndriçimi e pa mirë mbajtje, cilat bënd të jenë edhe mos funksionale dhe në shërbim të qytetarve. Vazhdojmë tutje. Ne dimë që kryeqyteti është bërë rrugët janë përplot pas orës 16 me kolona. Këtu na sillen disa imazhe edhe si zgjuket Prishtina në mbrëmje pas orës 16 nga dritat e veturave që presin në kolon, por edhe pritjet e gjata dhe fluksi e sidomos edhe me kthimin e fëmijëve në shkolla, kjo vrehet dukshëm në kryeqytet. Vazhdojmë tutje, është me një akt tjetër, një akt vandal në kryeqytet që ka ndodhur në lagje në qendër të Prishtinës, në parkun Heroina, ku janë demoluar tavolina dhe ulset e shahut, këtu ka raportuar vetë kryetari bashkisë lokale zonës qendër dhe ka thënë që ky projekt ka qenë financuar nga OSBE-ja, derisa është shprehur Imle Fosur për veprimet që i kanë bërë qytetarët karshi kësaj hapësire republike, pra që ka qenë dhe është në shërbim të qytetarëve, e cilat raste të tilla kur vandalizohen nuk janë të pakta në kryeqytet, që parqe këndelodrave apo të tjerat. Vazhdojmë tutje, kthemi pak të problemet që na i ka shkaktuar bora, rënja temperaturas, akulli dhe mos kujdesi mjaftushëm nga komunarët. Një qytetar ka thënë që janë zënësit ata që kryesisht kalojnë nën këtur, ku kanë zënë vend copa të akullit, pra copa të mëdha të akullit, ai shprehur shqetësuar që me zbutjen e temperaturave ka shumë mundësi që ndonjë copë e akullit i bie dikujt në kokë dhe t'i lëp pasoja, duke apeluar për kujdes. Pra këtu janë fotografitë një sasi e madhe, një masë e madhe e akullit në kalim. Si që po e shini në fotografi. Nuk largomi nga problemet që i soli bora në kryeqytet, në pra, jo vetëm në qytet, në zonat urbane, por zonat rurale janë ato që ankohen më së shumti, pa dyshim për shkak të gjeografisë së tyre. Kjo është rruga Voli në fshatin Koliq, që ka qenë e bllokuar totalisht nga bora në ditët e para, kur ranë edhe rreshtet e borës. Qytetari në fjalë ka thënë që asnjë ekip nga komuna nuk ka dalë për të ndërmarrë dhe për të pastruar. Tham që zonat rurale janë më të shpeshta që ankohen për rrugët e papastruara. Dhe fundit krejt, po ashtu kjo është në një zonë urbane në Kolovic, ku ato rruga është ndruar në patinazh. Pra akulli që ka zënë rrugën e që komuna nuk ka intervenuar, qytetarët e rrugës rruga Dërvishçara në Kolovic janë shprehur të shqetësuar se mezi po kalohet në këmbë e lërë më me vetur. Ka që kishim për rubrikën Spionet të JFP-s, nga këto ne ndjekim Ecjen në Prishtinë, ku kësaj radhe kemi dedikuar pra qenë vendasak një prej problemeve më kryesore që ka kryeqytete. Së fundi, shumë qytetarë në adresën ju fletë Prishtinës kanë raportuar që janë sulmuar nga qenë të ndacak. Se cilat janë shifrat për këtë muaj, ne emsojmë nga materialin e vazhdim.